Hajde flasim pak se si reagojmë ne në opinionin ton publik. Ditën e djeshme, me njerë pasi ndodhën skenat e shëmtuara banditeske në Zvërnec, disa kolegë kemi reaguar në mënyrë të menjëhershme duke kërkuar që të merren masa ndaj policisë së shtetit dhe kompanisë private. Sot madje kemi kërkuar që të hiqet licenca e asaj kompanie e cila veproi në mënyrë banditeske duke cënuar të drejtat dhe liritë e njeriut, të drejtën kushtetuese të protestës. Policia e shtetit dje pezulloi drejtorin e policisë dhe sot Ministria e Brendshme ka nisur hetimin administrativ ndaj kompanisë së sigurimit që në fakt duhet të hiqet licenca dhe përsërisë sërish të gjë. Reagimet masive në rrjetet sociale tentojnë që ta bëjnë sikur ne jemi të pasinqert, sikur ne nuk duam, sikur ne kemi ndonjë interes pas, apo e diun çfarë, duke mos dëgjuar çfarë themi dhe madje duke thënë të njëjtat gjëra që ne themi. Po themi të vërtetë? Në 2009 është kaluar ajo pronë të privati me vendim të Agjencisë së Kthimit të Pronave dhe kush se mban mend se kush ka qenë në pushtet në 2009, po ju kujtoj që ka qenë Partia Demokratike. Ore vallë, keni parë një reagim nga këta të PD-s këto ditë ju? Keni parë një deputet të Partisë Demokratike, ndonjë eksponent të Partisë Demokratike? Përveç profileve falso që zakonisht i bën gati mund noka që të sulen, që janë sulur të rrjetet tona sociale për të krijuar një klim, a thua se ne jemi në anën e gabuar, dhe ata që heshtin janë në anën e saktë. Prona në Zvërnec i takon një privati, sepse në vitin 2009 i është dhënë nga Agjencia e Kthimit të Pronave një privati. Dhe sot po zhvillohet një betejë ligjore mes banorëve të zonës dhe atij privati, sepse pretendohet për dokumentet falsifikuara. Këtë vendos gjykata, nuk e vendosim ne. Shteti aty po jep një investim, i cili do të jetë një investim strategjik, një investim që do të prodhojë mijëra vende pune e miliarda euro fitim për ekonominë shqiptare. Dhe unë jam pro të drejtës së protestës së qytetarëve shqiptar, çfarë do që të thonë profilet falso, të cilat i përkasin dikujt që dihet dhe që sot nuk flet.